Lajme shkurt nga vendi, rajoni e botas dhe kuriozitetet. Ndisni në vijem aktualitetet që kemi përgatitur për ju. Kërkesat tona nuk është që po kërkojmë në mosh, na po kërkojmë drejtësi. Edhepse puna është ndryshme, pak nacit e njejta i bombasht të martën, zyrtarët e teatrit të Dodonës, të arkivit të komunës e Prishtinës, të bibliotekës Hifzi Sulejmani, të qendrës kulturore për rini dhe zjarfiksit, që të protestojnë para objektit të komunës e vjetër në Prishtinë. Si mjet për të shprehur qëllimet e protestës, kishin zgjedhur pankartat. Me anë kësaj, ju drejtona kryetarit për arsye se kryetari ka dhënë disa premtime, neve si sindikat, mirë po me kalimin e kohës ato nuk i ka majt. Edhe në bazë fjalëve ti që si ka majt, atëherë ky mbishkrim i përshtatet ati shumë. Këta zyrtarë po kërkojnë nga përparim Ramat i plotësojnë 4 kushte themelore. Artimin e një rregullore për sistematizimin e vendeve të punës, zbatimin e vendimit të kuvendit. Kërkesa e tretë që ka qenën, kemë raste që shumë disa punëtor që janë ankuar për Këshillin e Pavarur mbi Kqyrs, edhe gjatë mandatit kaluam, i kanë fituar të drejtat e tyre, në fakt kryetari i komunës Prishtinës përparim Rama e ka nxjerr vendimin që ato vendime mu zbatu, mirë po në fakt nuk ka has në nuk i kanë zbatu deri sot. Do të thonë që 2 vite është nxjerr ai vendim, i zbatu ato vendime të Këshillit që ka obligim ligjor, edhe nuk janë zbatu. Ndërsa kërkesa e katërt që është, domethënë janë krimi kushtave në punë. Përveç këtyre, protestuesit po e shohin të padrejta dhe pagën. Nga një Dobratiqi, zyrtar në drejtorinë e bujqësisë, thotë se paga 386 euro është shumë e vogël për shërbimet që po i bën. Kum kërku për më murrit paga, mirë po asnjëherë nuk kanë reflektu, sepse thujnë se do të me konë ekspert, do të me konë specialist, ndërsa unë veç gjatë ti viti, 2023-ën, 12 projekte i kum menagju. Punëtorët e këtyre 5 institucioneve protestuan për një orë para objektit të komunës. Nëse kërkesat e tyre nuk mirën parasysh, këta paralajmëruan edhe masat e tjera. Një ndër to ishte edhe greva. Policia e Kosovës ka bërë të ditur se ka arrestuar 2 persona të dyshuar për vjedhje në xhamin e fshatit Gjinoc të Suharekës. Të dyshuarit janë të lindur me 2017-ën, të rinjet kanë vjedhur një makinë për prerjen e barit.